Lumti për nënën që ke. Luis Eli, Angelina, zonjë grua, patriotja e ti, ka një mesazh për të. Angelina, nëna e Luis Elit, ka ardhur enkas nga Amerika për djalin dhe nusën. Gjithashtu dhuratën më të bukur dhe më të çmuar ajo e ka marrë në krah, pa diskutim Luna Marie dhe enkas. Ajo ka ardhur posaçërisht për atë vogëlushën e vogël. Ajo ka treguar vlerat e saj të jashtëzakonshme duke qëndruar në këtë ditë të parë pranë nusës së saj, duke e ndihmuar dhe duke e lënë atë të shplodhet. Duke i treguar të gjithë sekretet e mëmësisë, ta marr me shumë sportivitet, me shumë dashuri dhe pa frikë fare. Ndërkohë mike e saj shkruan: "Përshëndetje, unë jam Blerta. Jam një patriote e artistit shumë e pëlqyer e Luis Elit. Ditën e sot me kam takuar nënën me zemrën më të hartë dhe më të mirë që mund të shihnit. Flas për mamin e Luizit, Angelina, e cila po qëndron në Tiranë, së bashku me djalin e saj dhe nusën e ëmbël që kanë. Isha shumë kurioze ta pyesja për mbesën dhe mënyrën se si më foli më preku shpirtin dhe zemrën. Është vërtet me fata e voglushe e cila ka përgjyshe Angelinën, e cila me përgjyshin e saj duket sikur i foli shpirti. Gjyshja e saj voglushes që ka pak ditë që ka ardhur në jetë, duke që lë kokën për të dhe shumë lidhur shpirtërisht. Gjyshja Angelina më tha një shprehje shumë të bukur që do ta mbaj mend sa të kem jetë. Ajo më tha: "Të keqë nëna, gjyshet nuk zgjedhin nipër dhe mbesa. Ne thjesht i duam se ato janë mjalt i mjaltit tonë. Madje mund të them se gjyshet nuk mund të bëhen të mira, ato lindin." Këto kanë qenë fjalët që më goditën në zemër. Jam shumë e lumtur që takova pasi më mbushi me shumë pozitivitet dhe lumturi. Për Luis Elin kam vetëm një fjalë: lumti që ke rënë pjesë e këtyre vajzave kaq të mira në jetën tënde. Je vërtet shumë e fat. Ajo nën ishte shumë gojë ëmbël. Aty kuptova pse ajo të vërtet të donte ty, sepse ajo gjithkohës thoshte: Chiara Tito është ajo e cila më ka dhuruar mjaltin e mjaltit tim. Të ka vlerësuar ty me këtë fjalë që ka thënë. Kjo ka qenë vajza e cila ka postuar edhe këtë mesazh, ndërkohë që Luizi pa diskutim është ndjerë mjaft i privilegjuar dhe pa diskutim e nga rishpërndar edhe një herë tjetër.